Rikthimi në kuvend i ligjit për kthimin dhe kompensimin e pronave nga presidenti Bujar Nishani ka shkaktuar debate midis deputetëve të opozitës dhe majorancës në Komisionin e Ligjeve. Deputetët Strazimiri dhe Peza u përfshin në debat për shkak të propozimit të opozitës që paratë e dhëna për koncesione në shëndetësi mund të ishin futur në fondin e kompensimeve. A do ta heqësh turbin e klasë politike? Gjithë koncesionet që po i e beqja merë ka lojesh pronarve. Të gjitha pare që i duke hargju dhe po vilni, në këto 2 vjetë kishit marru punë me 3 qeregu në fondit i shpronarve. D'akord? Ky nuk është interes publik. Ky është interes strikt personal, ky është interes perversiteti. Këtu s'kime që apise dojmë mësë, kjo është bërë e qartë, bërë e qartë, dje dhe sot dhe kudo, ju dhe da hidhni me votë. Një sesin 25-ën. Historia ime e mbaron në 24. Dhe ku pritet që majoranca ta votoj pas një ndryshim, e për rjedhoj të hy në fuqi pa firmën e presidentit.